nuk duhet ju lodh me shifrat e volumit tregtar me Gjermaninë, me eksportet, me importet, e kështu me radhë, edhe për një arsye tjetër. Sepse volumi tregtar me Gjermaninë është rritur, por nëse unë do them shifrën, nuk do ndihesha shumë mirë sepse është një shifër më e ulët se sa xhiroja e një ndërmarrje gjermane jo globale. Kështu që hapësira për të rritur volumin tregtar është ende shumë e madhe, por është e gjitha, besoj, në dorën tonë, si shqiptar, si Shqipëri, për të ofruar maksimumin e mundshëm të kushteve që për gjermanët, siç na ka mësuar historia e vjetër dhe e re, janë të panegocueshme. Kemi marrë masa të konsiderueshme për të përmirësuar klimën e biznesit. Padyshim ka ende shumë për të bërë. Por të paktën besoj që kemi një qeveri që nuk tradhton interesat publike dhe mbi të gjitha ka krijuar një kontekst tërësisht të ri marrëdhënies me sipërmarrje. Sipërmarrja nuk shihet as si kundërshtare e interesave të publikut, as si kërcënim për sistemin e mbrojtjes shoqërore, as si një lop që duhet vetëm miel pa u kujdesur se si u shqet dhe ku u shqet. Sot sipërmarrja është një partner që është në çdo tryezë dhe vendimarrjet që e ndikojnë sipërmarrjen janë vendimarrje që burojnë nga ky partnership. Një kush shumë e rëndësishëm për investimet private është llogaritshmëria e tyre në një kuptim të në një kuptim konkret. Citoj edhe unë një proverb gjerman, koha është para, sidomos kjo vlen për investitorët. E dyta për të cilën ka nevojë investitorët privat është parashikueshmëria e sistemit të drejtësisë. Pra ata nuk mund të presin që në momentin kur ka çështje gjyqësore apo diskutime që zgjidhen në gjyq, që këto të influencohen nga diçka tjetër përveç se nga ligji. Mendohet që ka pasur raste të tilla, por pikërisht për këtë arsye ju jeni duke bërë reformën në drejtësi, sepse këto duhet të zhduken dhe jam i bindur që ato këto raste do të zhduken. Ka fusha dhe sektor në të cilat bashkëpunimi me Gjermaninë mund të jetë vërtet shumë tërheqës dhe lukrativ nga pikpamja financiare. Por unë nuk besoj dhe më duhet ta them këtë se ka ndonjë firmë gjermane që do të vinte ndonjëherë në Shqipëri për të prodhuar këtu. Besoj që tregu këtu është shumë i vogël për këtë të lloj biznesi apo sektori, por do ta zmadhojmë tregun shqiptar nëse bashkëpunohet ngushtësisht me vendet e tjera të rajonit të Ballkanit Perëndimor. Kjo ka si pasoja politike ashtu dhe pasoja ekonomike.